Mishë të dashur, pranoni edhe përshëndetjet e mia, po e nisim kështu javën bashkë dhe po shpresojmë që gjithçka do të shkojë mbar, do të shihemi nga sot deri të premten me informacionet më të reja nga ato që po ndodhin sigurisht në vend, e ndërsa ne sot po flasim për një projekt kogja të rëndësishëm, mendoj nuk është një qendër çka do e thjesht, është një qendër për shëndetin e gruas, një qendër që do t'ju mundsoj gjithë juve, zonja, zonjusha, të shkoni të këshilloheni dhe të merrni më shumë informacione për shëndetin tuaj, për procesin mbarvajtjen e shtatzënis, edhe për gratë shtatzëna do të ofrohen edhe ushtrime, por unë zbuloj më shumë sepse gjithçka tjetër sot zbulojnë mysafiret e mia për këtë qendër e kam kënaqësinë në pjesën e parë të këtij takimi unë bisedoj me Shipe Surdulli, koordinatore e projektit. Mirë se vjen Shipe. Mirë se vjen. E në studion e Bonbonit, këshilltarja e shëndetit riprodhues dhe zyrtare e qendrës Albiona Beha. Mirë se vini, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit, mirë se u gjeta. Sot ka qenë një ditë kogja e ngarkuar për ju, nga ora 8 kur keni dalë nga shtëpia, jeni gjithë ditën rrugëve të kryeqytetit, do thoja, nga një qendër tek tjetra, prej orës 11 nëse nuk gaboj keni pasur inaugurimin e kësaj qendre. Dua di pse është e rëndësishme një qendër e tillë për gratë në Kosovë. Fillimisht do të filloj kështu, aksioni për nana dhe fëmi është një fondacion jo profitabil që ka për qëllim të shpëtoj jetën e nanës dhe fëmis. Fondacioni on zhvillon programet kryesisht në klinikën e ginekologjisë, pediatrisë dhe atë të neonatologjisë. Mirë po kësaj rade, është si qëllimet e fondacionit tonë janë që të bëj avokimin për shëndetin e nanës dhe fëmis, bën hulumtimet dhe i cakton prioritetet dhe në basë tyre shë se qka është më nevojshme të zhvilloj programit e tjera të më të tjeshme. Kësaj rrate kemi pa shumë të nevojshme se qyteti jonë, besa dhe qytetet e tjera, të kene edhe një qindër informuese ku gjitha gratë mund të informohen dhe të marin këshilla, mu i me i thonë se kjo ma shtetë për kam e qenë loj i një qindrës këshilluse për shëndetin e tyne, kështu që një nane shëndosh, një shtatzani e shëndosh, kemi edhe një bebe të shëndetshme. E kujt ishte ideja për hapjen e kësaj qendre? Ideja ka qenë e fondacionit, kemi pa qendra tila që egzistojnë në bot, andaj kemi vendosë që edhe ne të kemi një qendrë të tilë. Ne sot i hapëm dy qendrat në Prishtinë, zyrtarisht, u hapë njëra qendër në qendrën e miksis familjare nëmër 4, bashkëpunim këj arritur në partneritet me drejtorin e shëndetësis dhe mirëqenje socialit komunës Prishtinës, si dhe qendra tjetër është në klinikën e ginekologjikë obstetrike në Prishtinë, bashkëpunim këj arritur në mes klinikës ginekologjisë, shërbimeve spitalore, klinikë universitare të Kosovës dhe në bështetjen e Ministrisë Shëndetësisë. Albiona, dua di nga ty se sa kanë nevoj gratë në Kosovë që të pranojnë këshillat të tila, të marin konsultime të një qendre të formatit të tilë? Të e marë parasysh, nëse bazomi të në anë atë cilat përjeton shtazanin për herën e parë, atëre ato kanë shumë dyshime, mirë për të njëtën kohë kanë shumë pytje, cilat ka nevoj me marë përgjegje të sakta. Ato përgjegje mundër mi marë edhe ma në të internetit, mirë për sa ato janë të sakta, ose sa mundër mi u pështatë kërkesës pytjeve që ju parashtrojnë nga anë e nanave, kjo ka qenë nështë mënyra ma e mirë që këto shërbime edhe mundër mi marë direkt në qendrën informuese për shëndetin e nanave. Edhe duke u bazu gjithmonë që kërkesa për me bo pytje, për me di gjithë shka rrëth gjendjes tyne, rrëth shtazanis, atër e kjo është pak sa kufizume nëse ndodhë gjatë vizitës tek ginekologu, sepse normalisht një vizit e tilë mund të zgjatë 15 deri në 30 minuta. Mirë po, a mjafton kjo ko për me shu atë kureshtjen që ka nënat, për me di gjithë shka rrëth gjendjes tyne? Ose ndoshtë edhe një qështje tjetër rëndësishme këtu është shumica e grave shtatzëna ndoshtë që shkojnë shumë rallë të ginekologu për kontrola dhe e kanë shumë vështirë që t'hapen me pytje të rëndësishme për ato dhe që i preokupojnë ato dhe t'i shtrojnë ato ginekologut. A mund t'jetë ky një rasti mirë që këto gra t'vine për këto qendra dhe t'lidhen në një mënyrë edhe emocionalisht me ligjëruset ato që janë aty për konsultime?
pikrisht kjo edhe ka qenë pjesë e projektit, jo vetëm për nana cilat janë prezente ose kanë qasje ma të letë për me bu vizita, mirë po edhe për nana cilomës vendeve rurale kanë mundësi me ardhë, me marë informatat e sakta rreth shtazanis, do të thotë që rrath gjitha problemet që mundu me ndodhë në shtazanin, ndryshimeve emocionale, ma ndi pregaditjen psikike për aktin e lindjes, për krajen që është pa tjetër nga ana e partnerit, por edhe antarëve tjerë familjes, edhe gjithë këto mundër mi marë, do të të në qendër, gjithë mund bashkëpunim edhe me ginekologu nëse ato nuk kanë mundësi të kanë kontakt tjetër ose vizit tjetër të ginekologu. Këto do të i ofrojmë në kuadrë të qendrës. Shqipe, pa dashë, do shatë hidhen pik negative tek institucionet publike shëndetësore në vend, sepse dhe këto qendra do të funksionojnë në kuadër të tyre. Duat bisedojmë pak për atë se mendoni që është dhënë edukimi mjaftueshëm nga ana e institucioneve shëndetësore në vend, sa i përket këtyre proceseve në anët e cilave kalojnë gratë shumëta edhe që trajtohen në klinikat. Në kuadër vizitave mjekësore cilët i kam pacientët të mjekëta, normal që është pjesë e punës edhe këshillat. Ata këshillojnë pacientët e tyre pa tjetër. Është edhe fluksi i madhi pacientëve po, e bënd të vetën. Kjo ishte edhe arsyja dhe Albiona e ceki pak më herët që një vizit gjatë prej 15-30 minuta, mirë po ndështa nuk është e mjaftushme ndo njëherë që gjitha preokupime tona me ishtjelun natë u minutat asaj vizite. Unë mendoj se është dënë, mirë po ndështa ka pas nevoj pak ma tjepër, sepse në rastet e qindrës tonë kur mahen ligjeratat, nanat kanë me qenë në grup, kanë me qenë në disa nana, kështu që gjitha i kanë preokupimet e përbashkëta, dhe ato kanë rastin me përfitu prej pyjtjeve të njana tjetërës. Dhe duat flasim pak edhe për bashkëpunëtorët e juaj që e kanë bërë të mundshme aktivizimin e qendrave tilla, të cilat sa kuptova nga biseda ju synonin që të hapni edhe në qendrat më thatë Kosovës. Ne kemi të arritur marrëveshjen e bashkëpunimit edhe me drejtorinë e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale në Ferizaj. Shumë shpejt do të hapim qendrën edhe aty dhe besoj që nëse do të vazhdon interesimi, ne do të vazhdojmë me hapjen e qendrave të njëjta me funksionin e njëjtë në qytetet e tjera të Kosovës. Mirë po për momentin ka që ishin mundësi tona për fillim startojmë me këto e pasaj do të shohem. Dhe kush do të punoj me këto gra? Kush i pret në qendër ato? Është infermierja, mamia, është ginekologu, do të kemi një fizioterapeut dhe ko pas kohë edhe një psikolog, se të e pas parasysh sa gjendje ndishme, shtatë zania, duhet edhe prezenca një psikologu, të ta do t'jenë ko pas kohë aty, mirë po pana shkallu dhe të e falemderu gjithmonë vullnetin e mjetë stafit mjekësor, kemi edhe për krahjen e tyne. Sigurisht kjo do të najbën shumë atlet punën me nanat. Dhe gjithçka, Albiona vjen si këshillim pa pagesë, da quaj. Po. Kjo është falas, jo. Gjitha nana cilat ka nevoj për me marë informata rrëth shtazanis, shdo ndryshimi që mundu me ndodhë rrëth shtazanis, pregatitjes për lindje, për ushqyrien, sidomos ditëve të para, ose për kujdesjen ditëve të para për bebën, kriktu mundu me marë në qendër, do të thot është pa pagesë, është falas. Mirë, cilat ishin përshtypjet nga hapja së lemë në sot? Përshtypjet ishin të mira. Reagimet? Përshtypjet ishin të mira, gjitha ta që e panë një e pëlqyën ambientin. Jeni mundu me kryu një ambient komod? Pikrisht për ta deshta me uli, se gjithë shka e tu fillu për ndryqimit, të njyres, karikeve, të pepve, orendive, përgjithsi dhoma është një dhomë që jep shumë jetë, shumë gjallëri dhe ndështë ta ka mundësi që kjo dhomë me ndiku edhe në disponimin e nanës paka shumë. Kështu që reagimet ishin të mira, në të dy qendrat është pëthuaj se pamja e njëjtë, në stilin e njëjtë. Një qendër informuese për shëndetin e gruas, por a mund të vinë këtu bura që të marin këshila se si të silen me gratët jura shtatë zëna? Pa tjetër. Kjo është edhe qëllimi i qendrës, njerës të e kuptun gjithë vetëm për nanën, edhe atër gjatë bisedës në të regum që kjo nuk është një qendër ku do të vjenë vetëm gruaja. Programi është i dizajnumi tjilë që gruaja të vjenë bashkë me bashkëshortin ose partnerin e saj. Ajo është mbështesje dhe për krasim maj mirë
gjatë 7 zanis, procesit lindjes dhe periudën e pas lindjes e cilë është një periud mjaftë ndishme në jetën e femrës. Kështu që ata mund të ndjekin këto ligjerat ose sesione së bashku, mirë po pse jo ndështë atë ndë një antar tjetër i familjes me cilën femna ose gruaja ka lidje emocionale matë forta ose mund tjetë i pranishëm në këto ligjerata. Për fillim, ligjërata do të mbahen dy herë në javë, pastaj mbarësisht prej kërkesave, do të zgjasin sesionet një orë, do të krijojmë grupet, mbarësisht prej grupeve do të caktohen edhe temat. Kjo do të jetë pak a shumë si do të funksionon kjo qendër. Albiona, para se të kalojmë tek pyetjet e kolegëve të mi, dua di se tu aspegojmë edhe atyre që po në ndjekin se ku i gjenë këto qendra gratë shtatë zënë ato që ka nevoj për konsultime tila. Njëra pike qendrës do të thotë është në qendrë miksis familjare numër 4, është afër shkollës Medresja, ndërsa pika tjetër e qendrës është në klinikën obstetrike ginekologike në Prishtinë, gjithsesi në katin për dhesë. Këtë janë dy qendra që tashmë janë funksionale, por gjitha ato gratë që kanë interes nevojë të vinë dhe të konsultojnë. Kam nevoj për pyetjet e juaja ose ju keni nevoj që të bëni pyetje shpesë? Vëtëm shikova kështu se kurse bëjmë për se cilin që kemi mësafirë në djetë rjetët sociale nëse kanë të qëka interesante që ja vlenë për të folur, por në profilin Facebook të Shqipes parë që shumë shpesh ka të postuara fotografi sensibilizuese për sindromin Down. Po. Çfarë ju lidh, jeni aktiviste për të kërkuar të drejta ose mundësi më të mëdha për njerëzit me sindromin Down? Unë prej viti 2007 kam qenë pranë organizatës joqeveritare Down Syndrome Kosova. Aty kom kalu një pjesë madhe tjetës, për ndryshe arsyja pëse mund ka shty me qenë shumë afer këtyne personave, është motra ime Dina, ajo është e prekur me sindromën Down dhe kjo është njëna prej arsyjeve pëse unë jam ka që afer personave me sindromën Down. Unë vazhdoj ende edhe pëse kam angazhime tjera, pun tjera, kam profesionin tim, Down sindromi është gjithmonë shpija ime e dytë. Me qënë se këti këtë familjes me sindromin Down, do doja të di si ishe të tjerët në mënyrën se si reagojnë ndaj personave me sindromin Down? Fatmirësisht, në kulturën tonë kam fillu disa ndryshime, mirë po mënyra qysh janë trajtu, ma herët një ende prapë nuk jemi shumë të knaqën, mirë po në krahasime qysh ka qenë shumë vite ma përpara, ka disa ndryshime. Pozitive? Pozitive, natyrisht pozitive. Faleminderit. Unë do ta pyes Albionën, me qenë se është edhe nën, edhe një grua me karrierë, e cila sot e pati pak problem që erdhen dhe fëmijët. Ndodh shpesh kjo edhe si ja del, sa është e vështirë thjesht grua në karrierë edhe nën? Është pak sa vështirë, por nëse ke ambicie, po pra me ambicie çdo gjë ja del. Është pak sa e vështirë, normalisht, sidomos për fëmijët kur janë moshë ma delikat, janë të vegjël, është moshë nuk kuptojnë edhe nëse duhet për kujdesje, por nëse punon edhe nëse ke ambicie. Kush i morë së prej qerdës mirë? Besoj që mami. U sigurove që janë mirë se jo. Tumë që je pak në stres gjatë tërkohës. Besoj që i ka marë, por nuk kam pas punësi me kontaktu. Tash me njerë besoj se do t'i trasësh, faleminderit shumë. Faleminderit që gjetët ko me qenë sot bashkë me ne dhe po urej që gjithë shka do të ecën ashtu se ju e keni planifiku në lidhje me këtë qendër. Faleminderit për juve. Ishte knaqësi. Knaqësi ishte. Knaqësi ishte jona.